Partia Demokratike Shqiptare dje mbajti tubim në fshatin Debresht të Gostivarit. Lideri i partisë Mendusaçi u bëri thirrje banorëve të fshatit që në zgjedhjet me 27 prill të votojnë lirshëm edhe krahas frikësimeve. Thaçi edhe një herë ka përsëritur se ai do të jetë në qeveri pas 27 prillit. Lideri i opozitës Mendusaçi foli edhe për takimin e tij me kryetarin e VMRO-DPMNE-s Nikola Gruevski. Po jam takuar me Gruevskin, qëllimi vizitës ishte që aqja tërheq veshën e Aljametit, sepse ndryshe me 27 prill do të bëhet buje madhe Thaçi në Debresht. Investime në kultur, në arsim, në shkenc, shëndetësi, u tha dhe u rend. Do të bëjmë usjelësin për Debresht, u tha, u rend, një që herë një angazhim maksimal i joni deri me 27, tërësisht do të ndryshojë situatën. U takova për t'i thënë se ti je gazda i atyne. Nalin kërpesh se 27 do bëhet belaj madhe. Para bashkëfshatarëve të tij foli edhe kandidati për deputet nga Gostivari Besart Ismaili. Debreshasve ju drejtuan edhe dy kandidatët tjerë për deputet nga njësia zgjedhore numër 6 në Gostivar, nga radhët e PDSH-s Gazment Aliu dhe Teuta Ismaili.